Zoti Sterkaj, ka përfunduar procesi i numërimit votave në Malësinë të Madhe? Jo, s'ka përfunduar akoma. Si është rezultati deri tani? Ka të paktën nga dhënat që ne kemi në Malësinë të Madhe, Partia Demokratike ka pasur një epërsi. Po, e ka pas. E prisni të lloj rezultati? Jo, nuk e prisja. Po të si në qarkën e Shkodrës? Udhe? Të si në qarkën e Shkodrës, si e komentojnë rezultatin? Po, ka pas shumë votues, tri gjithmonë bëjnë ndryshimin. Që themon, në kemë gjendje me të zjerë një konkluzion, sa të akoma nuk kanë përfëndu gjithë numërimi i fletëve të votimit. Në fund mund të dalim konkluzion edhe i bëjmë në listë plot gjithë këti procesi. Po rezultatë në të rësi, në rëmë komtarë, partijës së listë të po dheqë? Po, kjo është kënë e didur. Shkodra i mërë mesajë gjithmonë e vënesë. Ne përkërkojmë që të himë Shkodrë, për Shkodra së lenë. Gjithmonë është e veçantë. Mendoni që mund të penalizoj këtë fakt Shkodrën me qënë se dhe këtë herë të paktën nga dhënat e drejtanishme ka një epërsi Partia Demokratike në mandate, tre keni ju aktualisht, dy zoti Doshi dhe një LSI. Po jo, unë nuk mendoj se penalizohet Shkodra, nga asë një loj arsye. Ne me gjdo kush do futë në Shkodrë, edhe me pak deputet, po që do japim shumë, nëse dhe gjithë qa, si që parashikon ju, po edhe këto mandatet, dojnë edhe pak kohë për me nxjerr konkluzionin sa do ketë njëri, sa do ketë tjetëri. Edhe diçka të fundit, për mos u lodhur se ditë gjatë, do të ketë një analizë të veçantë nga Shkodra Malësia Madhe, me qënë se e morët një sfit personale në fushat, madje rivalve tuaj ju bët një sfit të hapur që duket se fituan, nëse i referohet. Shive, dhe thashe në mesajin, ku Shkodra gjithmonë e marë mesajin me vënesë, ku gjithë Shqiprinë fiton Partia Socialiste, në Shkodrën nuk e marrin mesajin, po dhe Malësia Madhe a pjesë e Shkodrës. Ula mesajin si kur po fiton për dhe janë shkallë komtare, po është kejtë nëryshe. E unë nuk kam humë Malësit Madhe, kanë humë ata, që nuk e kanë kuptu, sepse nuk është se unë humë votat e Partia Socialiste, kam humë votat e mija që i pëse njerëzit me nëndunë se kërën punë me mu edhe kanë arritë gjithë që me mu, që unë bëj pjesë nga të deputet që nuk kam votë i nadi, po më kanë ikë ca vota për shkak se me nëndunë se u bërë rotacioni politikë. Po unë prapë Paulin do jemë, kështu që s'ka se doj problemi, aty do jemë Malësinë të Madhe në Shkodër e gjithkund, do jemë lobisti mirë i gjithë gjaje që i fillon me nërdhimin, me projektit, me gjithë që në gjithë fushë për Shkodrën edhe rrëfinët e sajë. Okay, përmërët.